Klubi i futbollit FC Ferizaj prej sot ka nisur përgatitjet për stinorin e ri. Trajneri i këtij klubi Arsim Abazi tregoi se me 17 shkurt fillon kampionati dhe krahas kësaj i pret një sfidë madhe përgatitjeve për të qenë afër Superligës. Ne vetë sot fillojmë, herë është dita e parë që fillojmë me përgatitje. Sot fillojmë startojmë faktikisht për përgatitjen e ekipës. Me 17 shkurt të veç fillon kampionati. Ne sot fillojmë që të përgatitme për 17 shkurt të jemi sa më të përgatitur për kampionatin e ri, duke e ditur që na pret një sfidë e re që do të ne dije si Ferizaj e synimet e tona i kuadrimin Superligë dhe duhet të përgatitme sa më mirë që të jemi më afër Superligës. Edhe pse sot kemi fillu në sosërvitit, ne kemi marrë disa përforcime që na don, po kemi marrë 3 përforcime që kemi pas nevojnë mas shumëti dhe në tarë më presmi që mërëna dhe kësa jove ti marrë edhe një 2 përforcime tjera të cilët jemi bisedime, që ose arrim qëllimit i marrë edhe ato 2 përforcime, atër do të jemi në të përgatitur si skuadër dhe gatshme të aman që ta presmi kampionatin sa më mirë. Risi e këti sinore do tjetë edhe prurja e përforcimeve të reja. Momentalisht 3 janë që jenë bashkangjitur Sokol Kiçina, është nga Erzemi, ka orë nga Shqipëria, kemi marë Albion Kurta nga Prishtina, edhe është riste Stojkov është nga Maqedonia. Faktikisht këta 3 momentalisht janë, që janë në pjesë që janë bashku ekipës. Na presim edhe 1-2 litarë jemi në bisedime, po ende nuk është e sigur se a do të arritë qëllimit ja avysmi një skuadër, po kryesoria me këta 3 jemi të kënaqur që kemi arritëm të i kuadrojmë në ekip, dhe rësia tjerë që na presim ta shohim një javën tjetër çka do të ndodhë për forcime tjera. Albion Kurtaj është një nga të rinj që u bashkua së fundmi klubit, i cili tha se ardhja e tij tregon për përkushtimin e tij për të sjellë suksese klubit. Po arsyeja ardhjes në klub është se kam ditë si obligim moral që të kthehemi edhe një herë dhe ta përsëritim atë suksesin që kemi pas para një viti. Atmosfera në klub është jashtëzakonisht e mirë dhe shpresoj që djemve se kam punuar shumë mirë dhe shpresoj edhe na që kemi orë tani me ndihmu dhe me arritë në Superligë sa më shpejt. Kam qenë pjesë e klubit edhe atëherë kemi pas një marrëveshje të jashtëzakonshme me drejtuesit e klubit edhe e kena po të arsyeshme që më kthy edhe një herë dhe me lënë gjithçka për me këtë klubin në Superligë pasi që nuk është vendi që na takon këtu. Përgatitjet për këtë stinor do zhvillohen në 2 faza, faza e parë deri më 27 janar në Kosovë, teksa pas kësaj date stërvitje do zhvillohen në Shqipëri.